Jeri, shok, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki, sot jeta të lujt, FIFA 18, finalja në International, Kupa International, është Reali vs Lazio. Wow, wow, net desha fillon, kjo është Pale, ajke, Sergio Ramos, ajde Shuki, fitoria është ndur tona, okej, okay. Janë nisër mund zë lojtartë. Ronaldo, Kroos, që shketa shpe poshte da, i ku baru kontrola da disa s'ku mluit FIFA e, që një muj, thasht i boj disa video për mujnë dhe tor me FIFA, puu, Kroosi, aaaaaa, shka kan hup, apet janë isë këta lojtor të mi me hup, topa, n'gol, okej, 2-4-6, 2-4-7, ndesha po hec mirë, jena në 8 më nxjesit, shka o bakeq në kohë në Australis, në 8 më nxjesit jena të lujt. Në kohë në Europës, në Australiot i ka, sao, 6 orë, tash 8, 10, 1, 2 i ditës, okej? Okay. Shka e të pomore? Shuki nubi apet në akcion. Veshtë të të miqit, ca po e nija? Pak ta uli. Miro, Stefan Radu e hupi topin. O, oh, korneri ku ka, ajde. Qysh është me crossation? Po, be lema, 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 lema. Op. Kap merë një topin. Urdzu lojtari Realit. Kush e ka topin? Filipe Andres. E merë lojtari i Lazios. Finalja mirë e shok. Friend, tash uzi këtu, kiameti uzi. Casemiro, Casemiro! Shka e të po për Casemiro, more. Ajde, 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 mere topin, mere. Se një amura, ej. Qysh me ma upi topin tipi? Ajde, Shuki. Ej, ushtri vet! Oh, jo të më rjep, shok, jo të më rjep. Tash, Shuki këthejet në loj. Iqë më stanin. Okej? Okay. Hini ka dal ka dole. Coming for. Shumë rizik. Po lojtar të Realit e nalin. Se s'pe shot tash pi face copit tem s'pe shot. Ajde. Ku? Cili ke Ronaldo që shtu t'bub topina? Edhe shpet. Ja shok që t'deshe na dojna me fitu kispet sot. Ajde shta që i mere ja mare topin. Po dini mo për para. Që kjo keq. Për shkojsh me tona top edhe po e hupish vëm. Lazio po të ndon me fitu sot. Po se loj nana. Lojtarim të ljollën se dje kam pos deshje kam fitu 5-0. Ajde Shuki. Tash është topit e ti. Kuku, ku e preki me që ne fileshit. Kape Shuki topin mirë. Ajde, hec pak nena. Ajde. Luka Modric. Modric. Pa, deshta me lo gol për smujta, deshta me kry me që. Super e ka para, po kjo i heki. Ta këqyri pëqyri një shok, këqyri qëfar akcioni fort. O, korner mëre. E ku para pa mirë, po s'ku bujt me realizu që shduhet. Që e be preki? Shka leshi më pështriesh? Kap qo. Qu, Shuki, qu. E. Ngoni mërë ma stopit. O ti shok. O ti quno. O ti plako. E hangër m'gol. E hangë, e kina hangër gol. Jo. Po ngrijet situata. Situata po zijet para golit të Real Madridit. Casemiro. Benzema po të tëtë një shka me. Para. E qështu zbombe. Se na marrë vesht ta qështu. Na marrë vesht para video su ne me fitu. Ha? Kujon. Që me shkajmë të mbo? Që një shkajmë të mbo shok? Që një vetëm? Ajni të e po.
Raru, tu ce pot Ranu, a? Cu pășcoși, Tarolo, vă sugut. Lucas, opa, ești pe mâini lui Tarolo, mă mor topi ce ni minut. Ce și acum, cucu! E, e spun goni pac? E un lol. În Australia și un sunt tet bănjesi tata muciu. Haide Modric, haide Modric, pas ce ti poșt. Haide Bale, Bale! Ha, joc, ai un șucot, catch un șucot, valo, ai un șucot. Ti cu șutul cea druhe, ni tu e ni. Defendet, a? Benzema! Aaaa! Aaaa! Șanța ce supă ce-o! Cucu suc nubi! Eți șuchi șpet! Eți ctena! Șpet! Cape! Cape mir! Trei lăitori! Ronaldo nubi! Cupă școși, bă, cupă școși, bă, cupă școși. Bă! Faul, faul, aș ceară. Și ce scă în vi. Cucin! Oh, finale, palilător! Marcelo! Și bă, cum prea kick-si, prate, că am vărt Cucin. Cape, Cușo, Navas. Ce-aia Navas? Haide. Luka Modric. Ce-și bă, porțoși? Para topit, cucu, Ronaldo gojma stopit. Ajde. Se neko. Ubor nervoz Ronaldo, ubor nervoz Ronaldo. Bobe goj para topit. Kuku, kuku. Shkaju tu boje. A ukry pjesa para? Shok, shjebi pjesa le dyt. Jemi këthy me pjesën e dytë. Goj marrë një topin. Ajde tash. Ajde, kini pushu 15 minuta. Ajde shpejt. Që përshka ju të duj bo? Ajde Benzema. Ajde Benzema. Që pëjshon kë, qërë që pëjshon? Ta qes pak. Attacking. Kap mërë një topin. Ajde shuki jetë shpet, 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 mërëja topin, mërëja topin. Ajde bale. Qype për para për qarë me topin. Qaj ushtri. Ej, quna! Shka një shtriur, quna! Ajt, tash, tash e kemi rastin. Casemiro. Goj, goj, goj! Shumë jemi dopta, tepër jemi dopta, ama... Ama qysh jemi dopta dhe jem të e bajt lojen. Kuku, kuku. Zera jasht. Majni mir. Majni mir. Mir është. Topi është të Ronaldo. Shka pat më Ronaldo? Për ata. E preki Ronaldo. Hajte Ronaldo. Qype që shpo ta merë topin para konve? Që ashtut? Hajde bale. Hajde bale. Hajde bale. Hajde bale. Ajde, edhe 1-0, 1-0 për Rallin Madridit, Ronaldo, Ronaldo e qan, kuku, tullet dhe qyse. Jo. Shpejt, qiti dhe qyset, që kjo thuhet gol. Fuck, u qitë brasht.
seized at just the right moment, taking the keeper out of the equation. Shkute Ramizi me ndrejt se mu ka prish. Ronaldo jeb këtu çdo sen përfundon te Ronaldo. E ke bousin. Shkojnë ndër lojtarët e Realit edhe për gollën e dytë që parashikoi unë këtu. Benzema, Benzema, Benzema. Para kove po ta merr topin unë. Ua meter. Mabe, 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 mabe. Esti, esti, shpejt, shpejt, shpejt. Shtut. Moj, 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 moj. Erzoj. Urcu, urcu lejtari vet. A super këtu hi gol, valoj. Kuku, ta shta bëjt dytë një me një. Esti, shpejt. Esti, shpejt. Esti, shpejt. Goli, bare. Biro, biro. Miro. Navas. Për herë të parë tut po çet loj. Është shpejt. Një çet deshë sensacionale. Et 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 shpejt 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 shpejt. Kapë bora mirë. Bravo. Origin access. Ha ha ha. Hajde. Bale, ku me të shit, pasha zoti ku me të shit. Këtë Benzeman duhet me hek, se e kina marrë një lojtar 3. E kina që agentin me full. Ajde Bale, ajde Bale, ajde Bale, ajde Bale, ajde Bale, ajde Bale. Ronaldo! Që shkohë penaltit shutë, piu! Piu, piu, piu. Ta shojmë që fa gollë, që? Që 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 shullëshu, që një këtu poshë shullëshu. Këp. Plam. Aj shiemi bac, ajde shiemi, shko flani. 2-0, shuk jo shti këzun shumë shumë. Juhu. Goja tje berja topin. Goja berja topin. Luic, pojna tu. Let's go. Let's go back speed. Qysho? Tash kanë me dalë në gol. Një lojtar ma pak, finalja sensacionale. El shet tok tipi. Fap. Fap, Modric. Ajde. Ajde Modric. Ushtrija i tok atje. Që e Marcelo Sok po vrejet me njerë. Hapsira. Ta shuri këthe kitë defens. Ma rasën gotë se e mi madhune. Po këzohë na mërën i topin, hajde. Zdo bi u këshu gollën se tash. Hajde, ma më fund ma la golla. Për tjerë ti këthe unë e kitë. Ultra defens. E se kini me dhe në gol. Ajde. Merja, merja. Kit defense. U kry këtu puna. U kuku. Që shpele tupi. Që shpele tupi. Ajde Benzema. Bale. Mdo këtë bukadon gjojstiki. Aaaa. E të shuki shpejt. Këtu përfundon gjithë shka shok. Këtu përfundon gjithë shka. Reali fiton. Me kuku. Së përfundon ku gjë. Aja ku gjë së përfundon. Qo se duhet kini mi athuj kom. Ajde Bele. Që që shumë ljoll. Që e ku që atje. Ajde, ajde. Ajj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 
Su gone offside. Fuck. Head speed.
Hec ti shpejt se kesh tu edhe n'gol. Hec, kena shanca. Kena shanca me edhe n'gol. Ajde. Po hidhja shtinja nërkombe. Po vetëm 5 minuta lo shtes. Qo se du t'mi thyj theni qëtash. Kuku. Kuku. Ec mor dale lojen. Shka tu bo mora e kthej për mas. Da shta qe kumbo aty ultra defense. Fitore. Urime, urime. Më vjen mirë që t'kum taku. Ronaldo. E fitum lojen e finalen e parë shok. Ta këqyrim. Për u gëzu. International Cup. Juhu. Fitoria e parë. Bravo, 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 bravo. Shok, ma mene që ka pëlqy. Pësarë me bo like, share, comment, subscribe. Atë për fund, puqë e keni. Shqipin a video rrasë. Be good, be nice, be positive. Puqë.